Po. Ishte baba gën Daudit. E Goni. Edhe Goni kisha si shëngush si vlla. Po, si ti, turi, turi Goni, ti dhe Mujotarga ishin si të grupi. Tamam vlezë. Mua ishte 3 vjet diferencë, po. Pak më i madh po rrinim. Po, të kombinum tamam vlezëm, kemi shkuar gjithë mirë. Po jo, kush që pikërisht ai që tha këtë do e çojmë ke Dinamo të luaj. Emër mbi emër, kush e trajneri që tha ky është për Dinamo. Po, është Sajmir Dauti, Sallakja. Sallakja fashë. Sallakja ka kuqë se më ka pas Kishkëndija Sallakja. Dhe atë ministri fare, Sajmir Dauti, tani e the emrin dhe ne dimë kush është. Shoh një foto të Dinamos të Thenjishit, përpara si këta elemente të personazhe që përmend Alit Gega. Ky është, kjo është po në të Thenjishin jo, në kjo është në të Thenji kemi luajtur kundër Kalzasienës. Ah, kjo është me Kalzasienën. Nuk e di kur Çorçoli. Se shoh Agustin Kolën. Po. Kemi marr. Tani Lir Luarasi është portieri? Po Lir Luarasi. Në krah Vllajt Zëri, i pa. Vllajt Zëri. Në krahun tjetër është Gonda Ufa i Vlorës. A Xhafa. Po. Pastaj Andrea Marko. I pari i ulur këtej është Andrea Marko. Andrea Marko, Gonas Biu. Ktu është sipër Shyqi, kapiten. Po, kapiten Agustin, Agustin Kola. Unë. Po. Mujo Targaj. Leko Brego, Kutim Çoçoli. Ky po ky se tu po është gjithë Andrea Xhafa, kemi marrë për përfshirje. Ky pra, ky domethënë gjithë Andrea Marko në Gonas Biu. Gonas Biu. Nga djemtë e mirë shqiptar. Çfarë marrëdhënie ke pas ti me Gonas Biu? Gonin për zotën në mendon. Don Dauti. Don Dauti. Njëj si futbollist Dinamo sa kohë. Kemi fani. Dhe një foto shumë bukur është kjo. Nuk kemi dalë foto me ka foto nuk e majë mend me kë kemi luajt. Goni ka qenë më shkursone. Edhe u vun më të gjithë edhe po ta kaloi 3 cm. Si ishte kjo misia juaj? Çfarë çuni ishte Don Dauti? Goni mund të kishte qenë Goni nga dje më me karakter që kum njoftu na. Një ai kishte babën ministë të mëndshëm, ministë të mbrojtjes. Unë ka Andreas Biut. Ja, ne ka Andreas Biut, nga më të fuqishëm të atij regjimi. Kurse si familje, si dje me vajzën, nuk kam parë njerëz më të mirë që janë kanë. Ka ndruar jetën në shkurt të vitit 1989. Si ka, si ke përjetuar ti Alit momentin kur unë kam pasur Goni u persekutua do ditje vetë në 84-ën për ashtu nga futbolli. Se që 84-ën për ashtu ndaj nga futbolli. Në fund 84-ën për ashtu nga futbolli. Ato historitë e kohës. Historitë e kohës. Po jo po agitacion historik. Po jo që se propagandë, jo grupi Tropoj ishte grup gjas më rrezikshëm. Sikur ta tonë se kanë ndërë atë kanë ndjem shkallë, ndjem nga familje të mira, dikush ka folur çfarë s'kam me sa të bëne. Ishte dëshmë në dënumë si Krishti në Jeruzalem. Kur ke qenë mbas një ndeshje që ju keni fituar me Partizanin, në grup siç keni qenë, keni shkuar ke shtëpia Gonasbis dhe ti ke marrë në telefon babain tënd. Dhe njerëz që kanë qenë aty, më në fakt të ma freskoj, ma ka thënë dikur Zamir Çollaku, nipi Gonit, po tani ma rikujtoj Arianit. Nipi Reshit Çollaku. Po, kur ti ke fol me babën, i ke thënë, amur babë, ta dishti ku jam unë, të bëj sekretar për tije, se ke pas batutën ma gjuzë që në atë kohë. Ne të regojtë që këtë telefonatë, kujtojtë pak? Fitu me pajzoni se ne shkëshim dëmon, ishim unë mujo, turi edhe shqyqbalgjini një 2 vjetë, 3 vjetë. Po. Si punë ja banë gjithë, ditë djele, bënë me futbolisë, të i pi komtar, nuk ishte restorant. U të të mangë jashtë. Po, edhe ju. Erdhën si familja ta, motat e Gonit, vla i Gonit, na prun tortën, shkum po nuk kam pas pi alkohol. Vla i Gonit arkitekti, motra Lena që... Moza. Lena që është ma e madhe. Lena 80 vjetë. Ajo është marrë shumë e juve. Lena 80 vjetë, Moza 70, Tito datë 154, Gonit datë 159. Familje madhe. Familje madhe, po njës të respektuar. Njës të respektuar që se meritonin atë. Shkum aty të angër të pi, ta shë nëna imi kë shkum në Kosovë, mas 30 vjetën të të njëshin. Baba ishë vetën. Po. Po baba im ka qenë partizan, ka qenë nga 20 gjithë tërpoja dhe Marsia Qakovsi ka pas thonë bacë. Bas nuk i thonë asë lëjë politikani. Po. Se nuk bëhen për shemëll kur. Se ari nivelin. Edhe jëm krenar, si shdo fmi që ka babën, po atë babë dëmonë, tash nuk më thoshin një djali Osmani, po djali Bacit. Bac, pra Bac telefon. Ajo Bac ajo është titull i lartë. Ajo është ka një vlerë të madhe. Edhe po tregoj një histori puna babës tim për ashtu nga partia 76-ën. E për ashtu një ke pas babën e pasën, një pse e ke varros. Po. E për ashtu sekretari i parë ishin paps. Ai vdiq një tragjikisht. Unë nuk uroj sa, se gjithë do vdesin, po nga Shqiponi izolluar më shumë se zullumi të vret. Mos sot një kinez më është krem. Sigur po Putini atje tjetër. I thonë babës, i thonë babi ka qenë temperament, i thonë drita s'po vinë që ka qenë 20 vjetë drejtor elektrik. Edhe zemë e dajnë, a i ka qunë shkollë për këpucarë. I thotë, mirë më qapë popli e në thotë. Kur nizën drita ta, thonë rof partia, kur fikën drita, t'ja bofë shanonë në smëngjejës.
Për ka thonë 76 në. Edhe për këtë arsye? Jo, nuk ai tha vetë. Ai tha, pas ai që zotni nuk ashtu. Po të historin me telefonin se nga me telefonin tash nëna në Kosovë dhe ty piva babën ty pi një dy gota ne kishim pasi numër 357. E marrën telefonin. E që a bonë e babë, thash me ditë, thash ku jetë, thash për zotën të bëjnë deputet. E ministrën, sa të përgjeshën. Kemi një fotografi me ngjyra të Dinamos, të asaj kohë, se të flasim qikë për këtë Dinamo. I, merita e kësaj Dinamo të madhe, ja, kjo është një Dinamo e këtyre viteve, Dinamo e madhe e këtyre viteve. E kujtë është merita e kësaj Dinamo? Kush ka qenë trajneri kësaj njerë? Tu kemi qenë, nuk e dish, të djeta, të dyshe kënë të. Po, jo, pëse është i Lipërnaska këtu, mësë qikë me... Po, lënja Lipërnaskës. Ashtë lënja Lipërnaskës? Lënja Lipërnaskës, ka qenë të dyshe. I themi që ka emra tani, të lutëm se... I parë një mënë nga Krau i Majtë. Atere, në këmë, si për, Alit Gega. Po.